Mogherini dhe Han e porositën kryeministin Zoran Zaev se Maqedonia ka shumë punë për të bërë. Takohen Ali Ahmeti dhe Mendu Thaçi, thanë se takohen për të mirën e shqiptarëve. Të akuzuarit e rastit Kumanovës për të tretën herë bojkotuan seancën, kërkojnë të dëshmojë agjenti shërbimeve sekrete. Koalicioni PDK, AAK dhe Nisma fitoi zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë, vetëvendosja vlerësohet si fituese morale. Mirëmbrëma të ndruar shikues, jeni me edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Shenja. Diplomatët evropianë kanë porositur kryeministrin Zoran Zaev se vendi ende ka shumë punë për të bërë. Gjatë takimeve të realizuara në Bruksel, Johannes Hahn dhe Federica Mogherini kanë kujtuar edhe një herë obligimet por edhe një herë rëndësinë e implementimit të marrëveshjes së Porozhinos, reformat e rekomanduara dhe përmirësimin e marrëdhënieve ndërtetnike. Ndërsa kryeministri Zaev tha se do të mundohen që mbështetjen evropiane ta materializojnë me rezultate konkrete në vend. Zbatimi reformave të nevojshme për ardhmërinë e vendit drejt integrimeve euroatlantike ishte kryefjala agjendës së vizitave që kryeministri i vendit Zoran Zaev realizoi sot në Bruksel. Gjatë takimit mes përfaqësueses së lartë të BE-s Federica Mogherini dhe Zaevit, është diskutuar për hapat që planifikon të ndërmerë shteti në periudhën në vijim, ndërko Mogherini ka rikujtuar edhe njëherë për rëndësinë e implementimit të marrëveshjes së Porozhinos, reformat e rekomanduara dhe përmirësimi i marrëdhënieve ndërtetnike. Përfaqësuesja e lartë Mogherini dhe kryeministri Zaev janë dakorduar për rëndësinë e unitetit dhe pajtimit në shtet dhe nevojën për të ecur për te ndarjeve politike dhe ndërtetnike. Bashpunimi konstruktiv dhe inkluziv mes qeverisë dhe opozitës do të jenë qelësi për implementimin e marrëveshjes së Porozhinos dhe reformave urgjente prioritare në zgjidhjen e çështjeve bilaterale dhe në përmirësimin e marrëdhënieve ndërtetnike. Eurokomisari për zgjerim Johannes Hahn në preskonferencën e mbajtur pas takimit tha se pas zgjidhjes së krizës Maqedonisi mbetet akoma shumë punë për të bërë që vendi të kthehet në rrugën e integrimeve, ndërko ai paralajmëroi se së shpejti do të vizitoj Shkupin. Vendi juaj ka hap një faqe të re pas një krize politike, e cila zgjati shumë dhe në të cilën u investua shumë kohë dhe energji. Ky është një fillim i ri, por ka akoma shumë punë për të bërë që vendi të kthehet në rrugën e integrimeve euroatlantike. Qeveria e re dhe opozita duhet të punojnë së bashku në avancimin e reformave që kanë të bëjnë me bashkimin evropian. Ne kemi nevojë për konsenzus kombëtar për te linjave partijake dhe ndërtetnike. Do të vizitoj Shkupin më 25 qershor për të parë se çfarë është të bërë në reformat urgjente prioritare dhe thjesht për të rishqyrtuar progresin. Nga ana tjetër, kryeministri Zaev theksoi se Maqedonisë tani duhet më shumë se kur mbështetje. E kam shumë të qartë që mbështetjen që e gëzojmë sot duhet të arsyetohet me rezultate që duhet të arrim në shtëpi, të cilat fillimisht do të jenë të drejtuara në përforcimin e gjyqësorit, sundimit të së drejtës dhe reformat në administratën publike. Zaev sot po ashtu realizoi takime edhe me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg. Ai tha se gjithë këtyre viteve që është bllokuar procesi antarësimit në NATO, është bërë qartë që stagnimi shkakton krizë dhe se do të tentojnë që të avancojnë Maqedoninë në këtë proces, ndërsa Stoltenberg deklaroi se mbështesin rrugën e integrimit euroatlantik të Maqedonisë dhe theksoi rëndësinë e zbatimit të reformave. Por si pas ti, NATO mbetet në qëndrimin e njëjtë se është e nevojshme zgjidhje pranueshme e përbashkët për kontestin e emrit.
Ai ka thënë se nëse Greqia pranon antarësim të Maqedonisë me referencën e përkohshme, NATO nuk ka asgjë kundër. But we also stated clearly that what we need to Nuk është thënë në mënyrë eksplicite se për çfarë zgjidhje. Ajo duhet të jetë zgjidhje e pranueshme për të dia vendet. Dhe atëherë mund të ecim përpara. Nuk varet prej mua të tregoj se për çfarë zgjidhje. Me rëndësi është ajo të jetë e pranueshme. Zaev sot njoftoi se vizita e tij e parë bilaterale do të jetë këtë muaj në Sofje, ndërsa të mërkurën ministri jashtëm i Maqedonisë do të udhëtojë për në Athinë. Dy oponentët më të ashpër deri më tani, Ali Ahmeti dhe Mendu Thaçi, janë takuar mbrëmë në Tetov, ku thanë se kanë biseduar për avancimin e shqiptarëve dhe për shpejtimin e proceseve integruese. Ahmeti tha se Thaçi ka përgjegjësi për implementimin e marrëveshjes së Përshinos, ndërsa Thaçi u zotua se do të mbështesë reformat në kuvend. Dy liderët u pyetën edhe për mundësinë e koalicionit mes dy partive. Kryetari i BDI-s dhe i PDSH-s Ali Ahmeti dhe Mendu Thaçi janë takuar mbrëmë në Tetov pas shumë vitesh rivalitet dhe përplasje të ashpra në opinion dhe në skenën politike. Liderët e dy partive thanë se janë takuar për të mirën e shqiptarëve, për të bashkëvepruar për implementimin e marrëveshjes së Përshinos, si dhe për të përshpejtuar proceset integruese. Ahmeti tha se Thaçi ka pjesë të përgjegjësisë si nënshkrues i marrëveshjes së Përshinos vitin e kaluar. Opozita shqiptare ka përgjegjësi, po aq sa ka, lishëm mund të them edhe opozita në këtë rast për zbatimin e marrëveshjes së Shkupit, për materializimin e asaj marrëveshje, është një marrëveshje jashtëzakonisht e rëndësishme që edhe opozita shqiptare ka përgjegjësi morale dhe kombëtare. Sepse në atë marrëveshje janë shumë të detajuara gjërat që nga integrimi i vendit në NATO deri tek realizimi i barazisë gjuhësore. Kreu i PDSH-s Mendu Thaçi tha se partia e tij mbetet në opozitë, ndërsa siguroi Ahmetin se dy votat e kësaj partie në kuvend do të mbështesin reformat. Edhe Thaçi tha se me Ahmetin është takuar për të mirën e shqiptarëve dhe në bashkëpunim me të t'i ngrenë shqiptarët e Maqedonisë në piedestal të lartë. Me zotin Ahmeti biseduam shumë tema, i thash hapur që ne do të vazhdojmë ta kultivojmë opozitën shqiptarë. Ani pse duket se nuk kemi shumë vota, po me gjithatë kemi mandat. Mandati është për të qenë opozitar, edhe ne këtë mandat nuk do ta trahtojmë. Po kjo nuk do të thotë që ne mos t'i harmonizojmë disa qëndrime me pozitën shqiptare, në të mirën e shqiptarëve dhe në të mirën e ardhmërisë të njerëzve që jetojnë këtu. Takime këtilla sigurisht do të ketë dhe do të bisedohet ekskluzivisht për ecje përpara. Duke u përgjigjur në pyetje të gazetarave, Thaçi tha se nuk është biseduar për hyrjen e PDSH-s në qeveri dhe as për ndonjë koalicion për zgjedhjet e ardhshme lokale, ndërsa në pyetjen nëse do të takojë edhe liderët e partive të tjera shqiptare, kreu i PDSH-s u përgjigj duke thënë se Ahmetin e ka takuar si udhëheqës i partive shqiptare në pozit, ndërsa për lëvizjen Besa tha se kanë pasur kushte të pakapshme për të. Në mesnat pritet të zyrtarizohen emrat e zëvendës ministrave dhe drejtorëve. Nga lërë PDSH kanë konfirmuar për televizionin Shenja se sonte mbrëmje do të vendosin për emrat e dy zëvendës ministrave dhe dy sekretarëve shtetëror që i kanë takuar Aleancës për Shqiptarët në qeverinë e re. Nga kjo parti kanë thënë se asnjë nga emrat që qarkullojnë në media nuk janë liferuar nga partia dhe nuk janë të sakta. Edhe nga BDI pritet që sonte të vendosin për dikasteret dhe funksionarët në eshalonin e dytë dhe të tretë. Sonte në orët e vona të darkës, pritet që të zyrtarizohen edhe dikasteret e eshalonit të dytë dhe të tretë që do t'ju takojnë BDI-s dhe Aleancës për Shqiptarët, si dhe emrat e funksionarëve që do të ulen në to. Nga Lëvizja për Reforma PDSH kanë konfirmuar sot për televizionin Shenja se kjo parti do të ketë dy zëvendës ministra dhe dy sekretar shtetëror, ndërsa nuk është precizuar ende numri i drejtorive. Aleanca për Shqiptarët do të ketë zëvendës ministër të transportit dhe lidhjeve, si dhe zëvendës ministër për punë dhe politikë sociale. Nga dy sekretar, këti koalicioni i kanë takuar sekretari shtetëror në Ministrinë e Drejtësisë, ndërsa ende nuk është precizuar ministria e dytë ku do të delegojnë sekretarin shtetëror.
të pyetur për emrat e funksionarëve që do të zgjidhen në këto detyra, nga partia Zjadin Selës thanë se nuk ka një vendim. Të gjithë emrat që qarkullojnë këto ditë në opinion dhe në përportale, nga kjo parti i kanë vlerësuar si liferime mediatike dhe thonë se nuk ka asgjë të saktë në to. Emrat e zëvendës ministrave dhe sekretarëve shtetror do të caktohen në mbledhjen që do të mbahet sonte dhe më pas të njëjtët do të publikohen në formë zyrtare, thanë për televizionin Shenja nga LRPDSH. Gjithashtu pritet që në mbledhjen e sontme të definohen edhe drejtorit, me të cila do të udhëheqin kuadrët të partive që janë pjesë e koalicionit Aleanca për Shqiptarët. Nga BDI nuk ka asnjë informat zyrtare, por jo zyrtarisht, mësohet se edhe kjo parti sonte do të vendos për dikasterët dhe funksionarët në eshalonin e 2 dhe të 3. BDI në qeverinë e re do të ketë 4 zëvendës ministra, edhe atë, zëvendës ministër të punëve të brendshme, zëvendës ministër të arsimit, mbrojtjes dhe financave, si dhe 4 sekretar shtetror, për të cilët ende nuk dihet se në cilin resort do të jenë. Për shkak të ndarjes me partnerin tjetër shqiptar të koalicionit, deri në çastet e fundit mbetet i paqartë edhe numri i drejtorive që do t'i takojnë BDI-s. Grave duhet që të krijohen më shumë hapësira në qeverinë e re. Kjo është kërkuar sot gjatë një debati ku foliset thanë se përfshirja grave mund të bëhet gjatë plotësimit të kuadrove në eshalonin e 2 dhe të 3 qeveritar. Të jesh i mençur nuk do të thot me do e mos të jesh mashkull. Kjo ishte një ndër porosi që u dërgua nga debati gruaja në pozita udhëhecse dhe përfatësimi denjë gruas në shoqëri. Në organizim të këshillit iniciues për përfatësim të drejtë të gruas në bashkëpunim me shoqatën Forumi i Gruas të Tov. Kryetaria e Forumit të Gruas Xhane Kreshova tha se ky debat është organizuar pikërisht tani në prag të përzgjedhjes së funksionarëve për eshalonin e 2 të 3, pasi siç vlerësojnë organizatorët, numri i grave të cilat janë të vendosura në pozita udhëhecse është shumë i ulët. Po me vetë formimin e qeverisë së re, jemi dëshmitar që nuk pam as një fytyrë gruaje. Do me thënë, ministresha nuk pam shqiptare. Prandaj, neve, duke marë parasysh që tani ende nuk është gjithë eshaloni 2 dhe i 3, duam të japim një deklarojmë fakt neve që para mediumeve, që të njoftohen përgjithësi opinioni më i gjërë, për pse jo ato që janë përgjegjës partia politike shqiptare, që të mendoj pak dhe të fus në radhët e ekzekutivit edhe ndonjë grua. Ndërkaq Gjyla Çelikun nga Këshilli Inicues për përfatësim të drejtë të gruas, tha se në eshalonin e parë me përfatësimin e ulët që kanë pasur gratë janë shkelur të drejtat e tyre. Në konventën e Pekinit, vitin 1995, u caktua në platformë që gruaja të përfaqësohet edhe në vendet e pazhvilluar, ashtu si qështë Maqedonia, 30-40%, kuotë kjo e cila nuk u respektua dhe kuotë kjo e cila të frustron shpirtrisht, sepse ndjehesh, sidomos gratë aktiviste të partive politike, ndjehen të shfrytëzuara veç për votë dhe veç për dekor, për para ndërkombëtarëve. Në këtë debat, të drejtë diskutimi patën të gjitha gratë e pranishme, të cilat folën mbi eksperiencat e tyre për orientimet dhe hapat e ardhshme, e gjithë kjo me qëllim që të dëgjohet zëri i gruas së zgjuar në Maqedoni. Ka vazhduar edhe sot marrja masive në pyetje funksionarëve të VMLO të PMNE-s në prokurorinë speciale në ndyshimin për financimin e paligjshëm të partisë dhe për pastrim parash. 14 janë gjithsej të dyshuar që duhet të dalin para Katica Janevës dhe prokurorëve të saj, por deri më tani në pyetje janë marrë vetëm 6 persona. Sot para prokurorëve speciales dolën Goran Gryovski, Ivo Kotevski dhe Ilija Dimovski, ndërsa ende nuk ka informata se kur do të paraqitet Nikola Gryevski. Ish drejtori i drejtorisë 5 të DSK-s Goran Gryovski, zëdhënësi i VMRO-DPMNE-s Ivo Kotevski, ish drejtori i qendrës për komunikim të VMRO-DPMNE-s Ilija Dimovski, dolën para prokurorëve të prokurorisë speciale. As Kotevski, as Gryovski e as Dimovski nuk deshën të prononcohen për financimin e paligjshëm dhe pastrimin e parave për çka dyshohen. Ivo Kotevski kërkoi që t'i shoh provat me të cilat ngarkohet, por nuk lëshoi mundësinë që ta cilësoi PSP-n si filiale e LSDM-s, e cila i del në ndihmë gjithmonë kur ka nevojë partia. Kërkuam t'i shohim dëshmit, pasi sot nuk na u prezentua asnjë dëshmi, sigurisht nëse ekzistojnë.
Nga ajo që mund të shohim deri tani, nga veprimet e PSP-s, si një përfundim i përgjithshëm mund të thuhet se ky trup punon ekskluzivisht si një filiale LSDM-s. Shohim se Zoran Zaev dhe LSDM kanë premtime të mëdha për qytetarët dhe e pritshme është që të vazhdojnë me porosit politike ndaj PSP-s për persekutim të funksionarëve të VMRO-DPMNE-s. Kotevski nuk u përgjigj se ku është lideri i tij Nikola Gruevski, i cili është i dyshuari kryesor për pastrimin e parave dhe për financimin e paligjshëm të VMRO-DPMNE-s. Ilija Dimovski ironizoi ardhjen e tij, duke thënë se e kanë thirrur se flet shumë në kuvent. Коментар, дали знаете зошто? Заради пречесто зборување во собрание, за премногу дискусии на кои што очигледно на некој не му се допаѓаат. Знаете ли зашто бе товара? Втеса пр Марије на пјуетје ка еде пр Никола Груевскин, Кирил Божиновскин, Мартин Протуѓерин е тетјер, пор ѓоја се Никола Груевски, është јашт вендит пр Пушима фро Një Javor, të премте не калуар në објектин e специалес, у пан иш крој министри техник Емил Димитриев, кретарија е Унионит të граве të ВМРО-ДПМНЕ-с Даниела Рангелова дhe иш министри i транспортит Милена Киевски. Rasti Talir vë në dyshim financimin e paligjshëm të partisë VMRO-DPMNE dhe pastrimin e parave nga disa funksionarë. Për herë të tretë me radhë, të akuzuarit në rastin e Kumanovës bojkotojnë seancën gjyqësore e kësaj radhe. Revolta u shkaktua pasi agenti shërbimi sekret Shenasim Mehmeti kishte refuzuar paraqitjet si dëshmitar me arsyetimin se do të kërcënoheshin sekretet shtetërore. Avokatët ishin po ashtu të revoltuar nga refuzimet e një pasnjëshme të gjykatës për dëshmitarët dhe prova shtesë që mund të hedhin dritë mbi rastin. Ju njoftojmë se të punësuarit në Agjensinë për Siguri dhe Kundër Zbulim janë të obliguar që të ruajnë sekretin zyrtar, ushtarak dhe shtetror. Në rast deklarate si dëshmitar, mund të cënohet detyra që dëshmitari e krye në këtë institucion. Ky është arsyetimi i shefit të agentit të shërbimit sekret, Shenasim Mehmeti, dërguar trupi gjykues në rastin e Kumanovës. Mungesa e Shenasim Mehmetit, të cilin emër të akuzuarit e përmendin më së shumti në sallë, si ndërmjetës në inskenimin e rastit të Kumanovës, shkaktoi revoltë masë. Të akuzuarit për të tretën herë me radh bojkotuan seancën gjyqësore dhe kërkuan ballafaqim me Shenasim Mehmetin dhe funksionarët që i kishin kërkuar si dëshmitar. Ne jemi të revoltuar, përse nuk i sillni dëshmitarët, përse nuk e sillni Shenasiun. Mua më morët nga hoteli e Shenasiun nuk po mundeni me gjetë e me sill këtu. Ju nuk doni drejtësi, ju jeni gjykata e VMRO-s. Ju kishit një shans historik të bëheni një zonjë hekurt, por ja që duket se jeni vetëm vegël e prokurorisë. Përse nuk vjen Shenasim Mehmeti të ballafaqohet me juve dhe neve, vetëm neve na mbani këtu 2 vjet. Kjo që po bëni nuk u ndihmon as pak. A keni lëshuar kërkesë për arrestim? U revoltuan edhe avokatët mbrojtës, që i thanë gjykatës se po e përdor faktorin kohë për t'i refuzuar në mënyrë të pabazë një mori provash, që kanë shumë do me thënë një përzbardhje në rastit. Me keqardhje mund të konstatoj se nuk mundet me deklarata të her pas hershme t'ua transmitojmë të gjitha shkeljet flagrante të dispozitave ligjore që bëhen nga ana e prokurorisë dhe nga ana e gjykatës. Nuk e dim, ndoshta nën presionin e afatit ligjor apo me dëshirën e flakt për t'i shpallur fajtor të akuzuarit sa më parë. Avokati mbrojtës Naser Raufi përsëri kërkoi heqjen e trupit gjykues, pasi dyshon në paanshmërinë e tij dhe të prokurorisë, por edhe klienti i tij Andi Krasniqi hoqi dorë nga Naser Raufi si avokat. Avokatët u ankuan se i gjithë procesi është zhvilluar në mënyrë jo transparente dhe këtë e ilustruan me faktin se thuajse një vit nuk kanë patur mundësi për t'i parë provat. Qindra raste gjyqësore janë mbyllur pa dëshmitar bazë dhe në Burgjet e Maqedonisë qëndrojnë mijëra të burgosur të cilët janë viktima të qeverisë kaluar. Kështu kanë konstatuar sot përfaqësuesit e organizatave Transparency International dhe Lupa e Gjelbër për pas analizave të bëra në suaza të punëtorisë, qytetarët kërkojnë drejtësi, stop pa drejtësive. Për këtë arsye, përfaqësuesit e punëtorisë kërkojnë nga qeveria re të sjellë edhe ligj për amnestimin dhe faljen e disa nga të burgosurve.
Qeveria e re duhet të mendojë për ligjin për amnesti dhe të lirojë të dënuarit e rasteve të ndryshme të dyshimta, të cilat kanë ndodhur gjatë 10 viteve të qeverisjes së kaluar. Kjo porosi vjen pas shqyrtimit të rasteve gjyqësore Apollon, Detonator, Falanga, Likuidimi dhe Migranti nga shoqata Transparency International në bashkëpunim me ekspertë dhe me shoqatën Lupa e Gjelbërt. Ish prokurori dhe avokati Georgi Nestevski theksoi se nga analiza e tij e ka vërejtur se prokurorët nuk u janë përmbajtur ligjeve në punën e tyre. Jam një të vniteli, nese pidrëgjua astrogoz. Prokurorët publik nuk u përmbajnë ash për formulimit ligjor, për atë çka duhet të përmbaja këtë akuzë, që të mund gjykata të veproj dhe vendos nëse ekziston ose nuk ekziston ajo vepër penale, respektivisht, a ka dëshmi ose nuk ka dëshmi. Si pas ish gjykatës e Smil Karistevska, gjykatat kanë shqiptuar dënime shumë të ashpra kundër të akuzuarve në rastet e lartë përmendura, pa marrë parasysh dëshmit e palës mbrojtëse. Vanet Cvetanov nga organizata Lupa e Gjelbërt ka kërkuar që qeveria e re të sjellë ligj për amnesti për faljen e të dënuarve në rastet që ata i kanë analizuar. Makedonski të zatvori se prepolni. Burgjet e Maqedonisë janë të stërmbushura me qindra, me mira raste të cilat janë viktima të një sistemi monstruos 10 vjeçar. Është konstatimi përbashkët se dënimet që janë shqiptuar janë të ashpra dhe maksimale në numrin më të madh të rasteve. Andaj apeloj deri tek qeveria e Maqedonisë të mendojë sa më shpejt për ligj për amnesti. Ndërsa Slagjana Taseva nga Transparency International deklaron se është domosdoshme që të analizohen politikat ndëshkuese në vendin tonë. I bëjmë thirrje të gjitha institucioneve kompetente, posaçërisht gjykatave që të mbajnë llogari për të gjitha elementet të cilat u theksuan këtu dhe të bëhet kujdes në atë se çfarë dënime shqiptohen, në bazë të çfarë dëshmish ose në bazë të çfarë gjendje faktike të konstatuar. Analizat e bëra nga Transparency International u bën në suaza të punëtoris, qytetarët kërkojnë drejtësi, stop padrejtësive i realizuar në kuadër të projektit, të gjithë së bashku në rrugën e drejtësisë, i përkrahur nga ana e programit Civica Mobilitas në periudhën kohore korrik 2016-2017. Një vajzë moshës 15 vjeçare nga Gostivari ka humbur jetën gjatë rrugës për në qendrën urgjente në Shkup. 15 vjeçaria nga fshati Gunovice poshtme është ankuar për dhimbje në park. Ajo është dërguar në spitalin e Gostivarit, por për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore është dërguar në qendrën urgjente në Shkup. Fatkesisht rrugës për në Shkup ajo ka humbur jetën. Në qendrën urgjente është konstatuar vdekja pa shenja dhune. Benzinat presonte në mesnat lirohen për 1.5 denar, ndërsa dizeli ullet për 2.5 denar për liter. Me vendimin e rrit, Komisionit Regulator për Energetik bëhet ullje çmimeve të rafinuara dhe çmimeve me pakisë të derivateve të naftës mesatarisht për 6.52, gjegjësisht 4.17% çmimi i ri euro super BSE 95, është 62.5 denar për litër, ndërsa euro super BSE 98, 64.5 denar për litër. Euro dizeli do të shitet për 28 denar për litër, ndërsa vaj ekstra i let pranvistri për 36.5 denar për litër. Për 1.176 denar për kilogram, ullet edhe çmimi me pakicë i mazutit M1 nësë, i cili tani do të shitet për 25.206 denar për kilogram. Si shkak për ulljen e çmimeve me pakicë të derivateve të naftës, Komisioni thekson ulljen e çmimit të naftës së papërpunuar në tregun botror në 14 ditët e fundit dhe ulljen për 0.94% të kursit të dollarit në raport me denarin. Karvani organizatës kulturore humanitare Merhamet dje ka vizituar fshatrat e harruara të Maqedonisë Lindore, respektivisht fshatrat e rrethinës së Strumicës, Dojranit dhe Vallandovës. Banorët e këtyre viseve ishin tetë falendërues për vizitën dhe ndihmat e sjella, duke shprehur mirënjohje për shoqatat Merhamet dhe gjysmën e kuqe turke, duke shtuar se vizita realizuar pikrisht në muajin e shenjtë Ramazanit ka një domethënie të veçantë për ta. Në kuadër të karvanit të organizatës kulturore humanitare Merhamet gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit do të viziton të gjitha vendbanimet e Maqedonisë dhe do të shpërndahen mbi 5000 pako produkte me produkte ushqimore.
Türkiye Kızılay Derneği ve Merhamet Derneği Üsküp. Getirdiğiniz kolları inşallah. Organizata gjysmë hëna e kuqe dhe organizatën Merhamet i falenderojmë shumë për ndihmat e sjella. Pako që i kanë sjell, i kemi pranuar në xhami dhe nesër do t'i shpërndajmë në përfshat, veçanërisht tek nevojtarët. Ju falenderoj në emër të muslimanëve të këtij fshati për ndihmën e ofruar. Koalicioni PDK, AAK dhe Nisma fitoi zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë dhe vendosja vlerësohet si fituese morale. Një tërmet prej 6.2 ballësh sipas shkallës së Richterit goditi rajonin e Detit Egjen në Turqi. Vazhdojmë të thejë, qytetarët në Kosovë votuan për ndryshime, nuk pritet të ndryshoj partia qeverisës e PDK-ja, por ka ndryshuar thellësisht skena politike. Lëviza vetëvendosje ka arritur që dyfishoj votat dhe konsiderohet fituese morale e zgjedhjeve. Procesi votimit ka kaluar qetësisht dhe kjo është përshëndetur nga faktori ndërkombëtar i cili kërkon formim të shpejt të qeverisë. Pas numërimit të 97.5% të votave, Koalicioni i Partisë Demokratike të Kosovës, Aliancës për Armërinë e Kosovës dhe Partisë Nisma ka fituar 34.2% të votave. Ky koalicion pasohet nga lëvizja vetëvendosje me 27%, kurse Koalicioni Lidhja Demokratike e Kosovës, Aliancës Kosova e Re dhe Alternativës ka marrë 25.7% të votave, ndërsa Lista Serbe ka fituar mbi 5%. Partia Fjala nuk ka arritur që ta kaloj pragun brej 5%. Dalje e votuesve në zgjedhje, si pas të dhënave të KQZ-s, ka qenë mbi 750.000, apo rreth 42% qytetar, derisa të drejtë vote kam pasur mbi 1.872.000 qytetar. Fituesja me madhe zgjedhjeve vlerësohet lëvizja vetëvendosje, e cila garoj e vetme në zgjedhje, me gjitha ta arriti që të dale dyta, duke ju afruar shumë koalicionit të disa partive të prira nga PDK-ja dhe duke lën pas një koalicion tjetër atë të prirë nga LDK-ja. Emerita më e madhe për këtë arritje i atribuohet sidomos karizmës së kandidatit për kryeministër, themeluesit të lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti. Kurti nuk ka hezituar të shprehë nga zëllimin e tij para turmës së emocionuar. Lëvizja vetëvendosje tash është partia e parë, tash është partia më e madhe në Kosovë. Lëvizja jonë është rritur shumë, më shumë se dy fish në këto zgjedhjet e 11 qershorë. Derisa vetëvendosje konsiderohet si fituesja morale e këtyre zgjedhjeve, fituesi me numra është koalicioni PDK-AAK-Nisma. Koalicioni drejtuar nga 3 ish komandant të UÇK-s fitoi, por kjo llogaritet si fitore e Piros. Këtë dëshmojnë më së miri shifrat krahasuese. Në zgjedhjet e vitit 2014, PDK-ja kishte marrë 222.000 vota si parti e vetme që kishte hyrë në garë. Ndërsa në këto zgjedhje, koalicioni i tre partive deri më tani ka fituar 228.000 vota, vetëm 6.000 vota më shumë, kur janë numëruar 95% e votave të përgjithshme. Megjithatë, kryeministër pritet të jetë Ramush Haradinaj, lideri i AK-s, i cili ishte nominuar si kandidat për të udhëhequr qeverinë. Natyrisht që formimi i ekzekutivit nuk pritet të jetë i lehtë, pasi që ky koalicion së bashku me partitë e pakicave do të kenë një shumicë të thjeshtë në kuvend. Si rjedhoi pritet të ketë një qeveri jo stabile, sidomos kur llogaritet opozita e fort nga lëvizja vetëvendosje. Megjithatë, simpatizantët e këtyre partive dolën të festojnë në sheshin kryesor të Prishtinës. Atyre u folën edhe liderët e dy partive, Ramush Haradinaj dhe Kadri Veseli. Munduan të japin shpresë vetes dhe turmës. Ne sot jemi këtu me ju falenderuar gjithve për krejt mundin që keni bërë për Beshinin, gjithë ata antarë e kolegë partive koalicionit, urime fitorja. Edhe Kosovës urime zgjedhjet, e dim që na presin shumë punë në Kosovë, po jemi bashkë dhe i kry punë të Kosovës. Kjo është Kosova jonë e lirë, kjo është Kosova jonë demokratike, kjo është Kosova jonë perëndimore, kjo jeni ju fillimi i ri, urime! Mbështetësit e koalicionit të drejtuar nga LDK-ja nuk kanë pasur arsye të festojnë, ndërsa kryetari i partisë Isa Mustafa ka thënë se në këto zgjedhje kanë bizotruar zëri i kundërshtimit, ndërsa ka shtuar se LDK në ditët në vijim do të analizoj dhe vlerësoj rezultatet e zgjedhjeve. Procesin e qejtës zgjedhore kanë përshëndetur lider të shteteve dhe të organizatave të ndryshme të cilat bëjnë thirrje për formimin e shpejt të qeverisë.
Ministri i Jashtëm grek Nikos Kotsias ka bërë një analizë të marrëdhënieve me Shqipërinë duke theksuar se ato karakterizohen nga një paradoks, sipas tij nga njëra anë shqiptarët adhurojnë Greqinë dhe nga ana tjetër ka një mosbesim e nacionalizëm dinamik. Kotsias i bëri këto deklarata duke folur para një auditori partijak në qytetin e Kozanit. Është menduri nga njëra anë adhurojnë Greqinë, mos e harroni kurrë këtë, na adhurojnë dhe nga ana tjetër ka një mosbesim, një nacionalizëm dinamik, ka thënë ai. Ministri i Jashtëm grek ka shtuar më tej se gjatë mandatit të tij në krye të diplomacisë greke, Athina zyrtare ka bërë dy gjëra në drejtim të Shqipërisë. Tërmet prej 6.2 balësh sipas shkallës së Richterit që godit rajonin e detit e Gjë edhe në Turqi. Në Turqi është ndier në shumë qytete të vendit, më së shumti në Izmir dhe Stamboll. Tërmeti sipas entit sismologjik të agjencisë turke për menaxhimin e katastrofave dhe emergjencave ka ndodhur në orën 15:28 sipas kohës lokale me epiqendër në ujërat e Egjeut në largësi prej 22.98 kilometrash nga rajoni i Karaburu në Izmirit, ndërsa është ndjerë në Izmir, Stamboll, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Eskişehir, Kütahya, Yalova, Edirne, Kirklareli, Tekirdağ, Manisa dhe Aydın. Tërmeti shkaktoi panik tek qytetarët, ndërkohë që edhe në linjat telefonike ndodhen defekte të shkurtra. Prefekti i Izmirit Erol Ayıldız tha për agjencinë Anadolu se deri më tani nuk është raportuar për ndonjë gjendje negative, viktima ose humbje materiale. Qytetarët në Katar kanë zgjedhur si një nga format e reagimit ndaj blokadës diplomatike mbi këtë vend, vendosjen e posterve të presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan dhe emirit të Katarit Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani afër njëri tjetrit në përxhamat automjeteve. Këto postera mund të hasen thuajse në xhamet e të gjitha automjeteve në kryeqytetin e Katarit, Doha. Për shkak të interesimit të madh, shtypshonjat kanë maksimizuar kapacitetin për plotësuar kërkesat për posteret e dy liderëve. Pran posterëve është mundur po ashtu të hasen edhe shprehje të ndryshme si të gjithë sakrifikohemi para dheun ose Zoti të ruajt. Gjithashtu posteret kanë fituar hapësirë të madhe edhe në rrjetet sociale përmes shpërndarjes. Dhe këtu shikues të nderuar, kemi përfunduar me lajmet e sportit. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë miru pafshim. Natën e mirë.